Lidhja socialdemokrate e Maqedonisë sot apelon që deputetët e VMRO dëpëmënes të mos i frenojnë procedurat parlamentare dhe në pajtim e rregulloren për punë të kuvendit, më shpejt të zgjidhet kryetari kuvendit. Kryetari i ri kuvendit do të dërgoj letër deri te Gjorgji Ivanov dhe do t'i asiguroj afatin prej 10 ditve, që i kërkon që t'ja jep mandatin kryetarit të LSDM-s Zoran Zaev për formimin e qeverisë së re, njofton Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë në Kumtes. Partia tekson se në zgjedhje të besueshme janë zgjedhur deputetët të ri në kuvend dhe si lideri LSDM-s e ka formuar shumicën e nevojshme në kuvend. A i veçme e ka publikuar programin e qeverisë së re reformuese, e cila e mbron karakterin unitar të shtetit, garanton sundimin e së drejtës dhe zgjidhje për nevojat dhe problemet e të gjithë qytetarve. Bashkimi Evropian njoftoi se ka qëllime pozitive me Maqedoninë, hapjen e kapitujve 23 dhe 24 lidhur me gjytësinë dhe mbrojtjen. Kjo i hap edhe perspektivat evropiane të shtetit dhe të qytetarve, dhe kjo është rruga e Maqedonisë, theksojnë nga LSDM-ja. Nga ana tjetër, VMRO dëpëmëneja sot kumtoi si kryetari i LSDM-s Zoran Zaev nuk mundet dhe nuk guxon të trajtojë me interesat më të larta nacionale dhe shtetërore vetëm, si shkumtojnë të mos përgjigjet për krimet që i ka kryer. Sipas VMRO dëpëmënes, qindra mijëra qytetarë Zaevit çdo ditë i shohin porosisë nuk do t'ia pranojnë, siç thon platformën e Tiranës dhe qeverinë e Tiranës, që kanë ndërmend ta formojë dhe me të cilën do ta vinte në pikpyetje në të ardhmen e Maqedonisë. Populli, theksojnë nga VMRO dëpëmëneja, e mposhti Zaevi në zgjedhje, programi i tij mori vetëm 430.000 vota. Të gjitha të tjerat janë gënjeshtra dhe manipulime dhe pranimi lëshimeve që i bën dhe pëlqimi i tij për ta ridefinuar shtetin. Shtojnë si qytetarët nuk lejojnë, si shqendron në Kumtes, Zaev të kontraktoj dy gjusi, ndërim të banknotave, uniformave, të hap debate për himnin, stemnën dhe flamurin dhe ta filloj procesin e kantonizimit dhe federalizimit.